Rreshjet e dendura të shiut të datës 5 mars kanë shkaktuar përmbytje në zonën e Ishkënetës në Durrës. Shumë familje kanë kaluar natën pa gjumë dhe të tmerruar nga uji që futej brenda në shtëpitë e tyre, dhe niveli i të cilit rritej nga minuti në minutë. Shkaki i gjithë kësaj situate është bërë kanali i ujeve të larta, i cili prej vitesh nuk pastrohet dhe në shumë pjesë të tij është i bllokuar. Banorët shprehen për televizionin Adrianet se mbrëmjen e djeshme kanë telefonuar në shumë institucione, por askush nuk i është përgjigjur. Madje sot asnjë prej tyre nuk është gjendur pranë. Mbrëm ka ora 8. Ditë mbrapa kanë fik edhe dritat, janë fik dritat. Ma ne jam mosh, ma shumë, që u fiken dritat e s'pune e s'pune, pa asë u tërheqen e një përhejnë dhe vërët, asë i sen vetëm u fotu ju mërën, ma ne kanë delë fmit, gjithë kanë delë në katë dytë, në ka qitë për i korendi taj, që mërën i ke prizët, të ja, korendi, uju. Për i korendit kemi delë nëltë dhe janë mosh kretë. Ka ndonë në njërë kjo situatë për mbytje? Hera, tretë që për mbytje që kjo shpëj, ku jam mërën. Unë tani delë gjenjë shpëj tjetës, së rridët ma, se që kam pas kretë në kanë shko dam. Asistent se kam. Keni kërkuar në njërë ndim? Oh, po, pa tjetër, në telefon e kemi shku, në telefon, se mërëm nuk më të shkonim në asë një institucion, po telefon pak të vetëm zjerëfikse në hapi telefon, në thaj nuk kemi shabim, thaj nuk është kompetenza jo. Po, u i patë shumë, u fo të arriti dhe ma në shpi. Keni dëme? Dëme, dëme, dëme të jashtë ishin. Sa më shumë dëme kishtë. Jeni përmbytu herë tjetër? Si këtë radhë jo, asë i herë, ka pas ma shumë. Ku mendoni se që ndronë problemi për këto përmbytje? Kanali është bloku, nuk është stethë asuja si gjë. Shpesher nga televizioni Adrianet, nuk ka munguar interesi duke shfaqur ato me kronika për pastrimin e kanalit të ujeve të larta, pasi blokimi i ti nga ndërtimet që bëhen mbi të apo mbeturinat nga më të ndryshmet që hidhen aty, bëhet shkak i këtyre përmbytjeve sot. Pavarësisht se kjo situatë është bërë e përhershme në zonën e Ishkënetës, asnjë mas nuk është marrë deri më sot. Nga informacionet e marra pranë stacionit të pompave në Porto Romano, të 7 pompat janë në funksion të plot dhe kanë punuar pa ndërprerje, por vështirësi haset në mbeturinat e ndryshme që gjenden në kanalin e ujrave të larta.